Hey guys, welcome to Redline Talk Show. I'm here today with Iliriana and our special guest. Her name is Drita Gjongecaj, who is the assistant principal of Theodore Schoenfeld Public School in New York City. Welcome to the show. Welcome to the show, Drita. Thank you for having me. Drita, në fillim të flasim pak për backgroundin tënd, kur ke ardhur në Amerikë, si ka filluar rrugtimi jot? Unë vi nga një qytet verior, nga qyteti i Bajramcurit në Shqipëri. Tropoja. Okay. Tropoja është rrethi i Tropojës, qyteti i Bajramcurit, qendra e rrethit. Por me të drejtë njihet më shumë si Tropoja. Gjithsesi kam ardhur këtu në Amerikë në vitin 2000, natyrisht me një farë, domethënë me peripecitë e emigrantëve, të cilat, siç e them shpesh herë, janë sa të ngjashme aq edhe të ndryshme. Dhe me kalimin e kohës, natyrisht kemi gjetur edhe veten, si thuash edhe nga ana personale, ana profesionale, domethënë përshtatur me jetesën këtu në Amerikë. Konkretisht, ti je si bie zëvendës drejtor? Zëvendës drejtore shkolle, po. Edhe shkollës. Na thuaj pak si nisi kjo karrierë. Po, domethënë titulli im është zëvendës drejtore shkolle në shkollë publike në shkollat e New Yorkut. Me ardhjen time në Amerikë, unë faktikisht kam ardhur me vizë vizitori, por pas një trajnimi që kisha pasur 2 vite përpara lëvizjes time, një trajnimi që kisha ardhur me një bursë afaqshkurtër në Virginia Tech në Maryland, dhe si kushti i vizës ishte që të jepja përvojën time 2 vjeçare në Shqipëri. Pra në një mënyrë tjetër unë e dija deri diku se ç'më priste ose si është mënyra e jetesës në Amerikë, cilat janë vështirësitë. Gjithmonë ka diçka të re që mbase, domethënë, mënyra se si e kemi perceptuar, pavarësisht se unë punova dhe jetova 6 muaj këtu në atë trajnimin afaqshkurtër. Kur përballesh tamam me atë realitetin në terren, gjërat edhe ndryshojnë. Nga ana tjetër, vështirësia më e madhe për mua ka qenë statusi legal, sepse kur erdha me vizë turistike dhe natyrisht pas 6 muajsh viza domethënë mbaron. Në të thesh pra. Dhe procesi pastaj i sigurimit të statusit legal zgjati goxha. Nuk mund të them që zgjati domethënë pambarimisht ose në një afat shumë të gjatë siç kam dëgjuar për familje të ndryshme, por më mori diku rreth 3 vjet. Kur isha në Shqipëri kisha dhënë provimin e TOEFL-it. Okay. Domethënë anglishtja më njihej edhe këtu dhe në qoftë se në kohën kur kam ardhur unë, vështirësia më e madhe për emigrantët shqiptar të paktën ishte gjuha. Për brezin ton. Tani është krejt ndryshe. Unë e kisha këtë, por prap nuk mund ta vija në punë, si thua, sepse nuk kisha statusin legal. Ama siç dihet, sistemi ynë ka qenë i tillë që do vendosten instancat e larta ku do shkoj ky në zonës ky tjetri, dhe e drejta e studimit më dha gjyletërsi në Fakultetin e Tiranës. Pedagogët e mi ishin ato autorët e teksteve. Domethënë formimi, sidomos kur ke një bazë të konsoliduar, si thua, të njohurive dhe të përgatitesh nga pedagogët, autorët e teksteve, ishte një plus edhe ky. Ti nuk e dhënë mësim, besoj, apo? Unë kam dhënë mësim, kam filluar në Fiers. Okay. Fierza me Bajramcurin janë gjysmore, ka qenë në atë kohë gjysmore me linjën tranzit. Dhe pastaj kam qenë dhe drejtore shkollën në shkollën Konferenca e Bujanit në Bajramcur për një kohë jo shumë të gjatë, dhe për arsye familjare u zhvendosëm në Tiranë. Pas viteve 90, kuptohet. Tani Drita, unë mbaj mend kur kam ardhur këtu në Amerikë klasë 7, kam bërë matematikën që kam bërë atje në Shqipëri. Desha të dija një opinionin tënd, çfarë mendimi ke për arsimin në Shqipëri? Niveli ka rënë apo është ngritur, po themi, këto 10 vjeçarin e fundit?
Unë nuk mund të flas me shumë kompetencë për arsimin në Shqipëri, nuk e njoh nga afër kurrikulën shqiptare, di që një punë serioze është bërë në hartimin e teksteve, pavarësisht që tekstet janë gjithmonë të kritikueshme, jo vetëm në Shqipëri, por gjithandej, edhe këtu në Amerikë, që unë jam e përfshirë në arsimin publik, nuk është se kemi një tekst që i përmbush të gjitha nevojat e të gjithë niveleve dhe në grupeve të ndryshme që na vinë në shkollë. Diçka e ngjashme është edhe në Shqipëri. Megjithatë, po t'i referohem mendimit tim personal, duke u nisur nga rigoroziteti që ka pasur në kohën që unë isha nxënëse, në kohën që unë isha mësuese dhe drejtuese shkolle, drejtore shkolle në Bajramçuri, them që niveli ka rënë, sepse po t'i referohemi asaj kohë, domethënë ishte edhe pritshmëritë ishin akoma më të larta, tekstet ishin më edhe angazhimi i prindërve edhe i nxënësve ishte më serioz për mendimin tim, sepse e kthehem edhe një herë te pritshmëritë. Nuk toleranca ishte pothuajse zero. Ndërkohë që tani me mundësirat e shumta që janë në dispozicion, me degët e shumta, me tendencën për ta kthyer arsimin edhe në biznes, mendoj që me përjashtim të Tiranës dhe qyteteve të mëdha arsimi ka degraduar, nuk është në nivelin që ka qenë asnjëherë, sepse edhe kërkesa edhe pritshmëritë nuk janë konsistente. Dhe ky është mendimi im personal, edhe nuk mund të flas me kompetencë. Por po t'i kthehemi sidomos degëve bachelor dhe masters, me ato që flite ose me degët që edhe janë mbyllur për arsye që dihen, domethënë për nivelet e ulta të tyre, ose edhe për pranimin, kushtet e pranimit të studentëve në një shkollë të lartë janë minimizuar në një mënyrë që deri diku e kanë ulur edhe nivelin e arsimit. Drita, mendojsh edhe në Amerikë mësimi ka rënë këto vite të fundit? Është e vërtet, për te i mendimit, domethënë mund ta them me siguri të plot, pas pandemisë, niveli i mësimit ka rënë, sepse edhe këtu interesi jo vetëm i familjeve, por edhe i nxënësve ka rënë. Ka edhe nevojë për mësues, me periudhën e Covidit, shumë mësues ose u tërhoqën nga profesioni sepse gjetën mënyra të reja për të siguruar jetesën e tyre, ose gjetën, si të thuash, e gjetën vetveten në një fushë tjetër që më përpara nuk e kishin njohur, ose u larguan plotësisht nga New Yorku. Dhe kjo krijoi një vakum në numrin e mësuesve që akoma nuk është mbyllur. Akoma dhe sot e kësaj dite, domethënë është e vështirë të plotësosh numrin e mësuesve në shtator, ose gjatë verës kur interviston mësuesit, sepse kërkesa është më e lartë se sa mësues të diplomuar dhe të licencuar. Mos harrojmë që të japësh mësim në New York dhe në Shtetet e Amerikës, përveç masterit në një degë të caktuar, duhet të jesh edhe i licencuar, që janë kërkesa më vete suplementare. Ndoshta edhe fondet janë ulur, prandaj ka rënë edhe mësimi. Edhe ky është një faktor tjetër, megjithatë fondet e arsimit janë ulur dhe po ulen tani në këto kohë të fundit, dhe fondet për të cilat ju flisni janë fondet federale, fondet që vijnë nga Washington, nga federali. New Yorku ka një fond të konsiderueshëm për arsimin, në fakt shteti i New Yorkut, dhe nuk është se është ndier, deri tani nuk është ndier dhe aq. Dhe duke u nisur edhe nga përbërja e shkollave, për shembull nxënësit që shkolla që kanë më shumë nxënës që janë student ose ata që po mësojnë anglishtën si një gjuhë e dytë pavarësisht se nga vinë, ose nxënës që kanë nevoja speciale, ato i sillin pak më shumë fonde shkollës. Gjithsesi ky problem nuk është ndier akoma dhe besoj që masa do merret që të paktën kështu nga takimet tona si drejtues të shkollave është premtuar që fondet e arsimit publik nuk do të preken. Dhe shpresoj që të jetë e vërtet.
Drita, you're a powerful advocate for bilingual education. Why do you believe bilingualism is essential for children today? Kjo është mbase diçka e shumanshme, është komplekse, nuk është vetëm një arsye e vetme, e para vjen nga pasioni im për gjuhët e huaja, të cilën e përmenda disi shkurtimisht që në fillimet e mia. Me ardhjen në Amerikë, një nga programet master që unë kam përfunduar, ose i pari, si të themi, është Teaching English to Speakers of Other Languages, mësimdhënia e anglishtes për ata që nuk e flasin anglishtes, që e kanë si gjuhë të re, dhe kjo më ka ndihmuar të ekspozohem në më shumë, jo vetëm në vlerat e bilingualizmit, por edhe në format e ndryshme modelet e ndryshme me të cilat ai mund të implementohet në shkollat tona. Tani, për më shumë se çdo gjë tjetër është edhe vetë ndryshimi i gjendjes aktuale të shoqërisë, të teknologjisë, të ekonomisë globale që e sjell këtë si domosdoshmëri. Përveç përfitimeve të tjera, por të jesh bilingual tani në kohën e sotme me gjithë të ndryshime që kanë ndodhur në këto fusha të gjëra që sapo përmenda, është një aset jo vetëm për ato që ne i mshojmë më shumë identitetit kombëtar shqiptar, që ne na intereson kur e mendojmë veten nga ana etnike, si shqiptar, por është një aset edhe për individin më vete, është një aset edhe për familjen. Për individin, për të rinë tanë, duke ditur më shumë se një gjuhë, ke më shumë opsione për të zgjedhur degën e kolegjit, ke më shumë opsione punësimi, ke më shumë mundësira për të punuar edhe jashtë Amerikës, dhe pse jo për të përfaqësuar mbase edhe vendin tënd në një vend tjetër, ose për të përfaqësuar atë çka sjell ti, marrim konkretisht nga Amerika, sepse fëmijët tanë, të rinë tanë po rriten në Amerikë dhe parsore, ose po formohen me kulturën amerikane dhe me gjuhën amerikane. Ndërkohë, ne i kultivojmë atyre gjuhën shqipe, kulturën, identitetin ton, por të kesh një të ri që i zotëron të dyja është një mundësi e jashtëzakonshme për ta, një mundësi e jashtëzakonshme edhe për atë dheun ton, që nëse ne duam të marrim mbi fjala një ambasador që e njeh deri diku shqipen, ose e njeh mënyrën e jetesës së Shqipërisë, pse të mos kemi një me origjinë shqiptare që i njeh të dyja. Tani, Drita, ti ke mundësuar edhe një program dygjysor për shtetin e New Yorkut, që gjuha shqipe të jetë një në këto gjuhë. Na thuaj pak për të si arriti kjo vepër. Është një punë e gjatë, është një përpjekjet kanë filluar para disa vitesh. Është një nga modelet që përmenda për mësimin e një gjuhe të re. Ka dual language, është një program që është i dyanshëm, ose quhet ndryshe two-way, i dyfisht. Dhe do ta shpjegoj se çfarë ndryshimi ka me bilingual, sepse po ta përkthejmë në shqip, edhe bilingual edhe dual language pak a shumë dhe me dygjysore. Por të gjitha këto English as a second language, programet bilinguale dhe programet dual language hynë në të njëjtën umbrella, në të njëjtën umbrellë që thua të mësimit të gjuhëve të huaja ose të gjuhëve të reja, s'ka rëndësi nëse janë të huaja apo gjuhë anëtare. Kjo është e provuar, jo vetëm nga studimet, por edhe nga praktika, që është një nga modelet më të suksesshme, sepse i jep mundësinë nxënësve që paralelisht të mësojnë jo vetëm gjuhën, por të mësojnë edhe lëndët akademike në anglisht edhe në shqip. Dhe duke qenë e tillë, është e bazuar në kurrikulën amerikane, në kurrikulën e shtetit të New Yorkut, si thua, ose qytetit të New Yorkut, dhe kërkohet një përshtatshmëri, sepse ato që do mësoj fëmia nuk do dalin jashtë asaj, sepse në fund të fundit në qershor, kur mbyllet një vit shkollor, mësuesja, nxënësi, klasa, drejtoria janë përgjegjës për rezultatet e atij kurrikulumit që ka qenë në përdorim.
Dhe në të njëjtën kohë edhe prindrit kërkojnë që nëse fëmia im mbaroi klasën e 2 apo të 5, unë duaj që materiali lënda mësimore që kërkohet për këtë moshë dhe për këtë klasë të caktuar ta ketë përvetësuar. Pra, tani e gjitha kjo lëndë mësimore zhvillohet edhe në shqip edhe në anglisht. Modeli është 50 me 50. Okay. Jo gjithmonë është e prerë me thik, kupton, sepse për vetë faktin që nxënësit që vinë, prurjet nuk janë gjithmonë ashtu, nuk i përzgjedh dot. Ti do fillosh një klasë me nxënës që janë të së njëjtës moshë, që vinë të gjithë të zëmë në klasën e parë, dhe ca nga ata kanë anglishten si gjuhë parsorë, ca nga ata kanë shqipen si gjuhë parsorë, sepse kjo do ndihmoj përveç mësimdhënies së mësuesit, është edhe komunikimi, edhe diskutimet që bëhen ndërmjet dy palëve të kësaj gjysmës që e njeh shumë mirë anglishten, pra është e lindur dhe kësaj gjysmës tjetër që e njeh më pak anglishten, po e njeh shumë mirë shqipen sepse ka ardhur si mbase më vonë. Po. Dhe edhe diçka këtu, për këtë program, për këtë arsye, kërkohet që programet të fillojë që në klasat e ulta, sepse nxënësit do njihen tani me termat akademike, me gjuhën, do mësojnë të themi lëndën e matematikës edhe në anglisht edhe në shqip. Si realizohet kjo? Sepse ka vërtet skepticizëm, po ka edhe pikpyetje. Dhe e mirë kuptoj, sepse njerëzit tani si do ta ndash këtë në gjysmë. Marrim lëndën e matematikës apo të biologjisë apo çfarë lënde po flasim. Në qoftë se sot marrim matematikën, në qoftë se sot nxënësi ka mësuar për këndin e drejtë në anglisht, nesër, sepse kjo do të alternohet, një ditë bëhet mësim në anglisht, një ditë bëhet në shqip, ose mund të bëhet gjysmëdite, por për të shmangur konfuzionin, preferohet nga një ditë në tjetrën. Pra nëse sot tham ne në anglisht mësuan këndin e drejtë, nesër nuk do bëhet prap këndi i drejtë në shqip. Sepse nuk të ke një kurikulum të caktuar dhe je i detyruar që ta mbulosh atë material që kërkohet në mënyrë që të marrësh dëftesën. Pra nesër do mësojnë këndin e ngushtë, por në shqip. Kjo bëhet në shkollë publike në këtë moment. Është në shkollë publike, është shkollë shtetërore, është një shkollë me rezultate shumë të larta nga ana akademike, është në Bronx, pra ka dy arsye pse kemi zgjedhur këtë. Ose tre. Kur them tre, po filloj nga kjo e treta, në mënyrë pavarësisht se Departamenti i Arsimit në New York i inkurajon programe të tilla, inkurajon ruajtjen e gjuhës, ruajtjen e kulturës, njohurit, do të thonë çfarë sjell nga identiteti yt, nuk ka asnjë detyrim për drejtuesin e shkollës, drejtoren e shkollës që të hap një program të tillë. Sepse përgjegjësia është goxha e madhe. Pra edhe herë në të njëjtën ti nuk ke më shumë ditë shkolle, ke kaq sa ka edhe ai tjetri që bën çdo ditë anglisht. Rezultatet kërkohen, pra expectations, pritshmërit janë të larta gjithandej. Pra kemi gjetur një drejtoresh në Bronx që ishte dakord ta bënë si program. Po, të përqafoj këtë program në shkollën e saj. Është një lagje ku ka familje shqiptare dhe është një shkollë që ka rezultate të larta në tërësi. Dhe shkollë që fillon nga kopshti deri në klasën e 8, do të thotë që nxënësit kanë mundësi të vazhdojnë, sepse ky do rritet progresivisht çdo vit. Nëse filluan në klasën e parë, këta do vazhdojnë prapë me programin e 2 fisht ose 2 anshëm gjysor në klasën e 2, të tretë. Do vazhdoj deri në fund. Rekomandoj që këto programe të jenë minimumi 5 deri në 6 vjet. Okay, 5 deri në 6 vjet. Sepse në qoftë se flasim për gjuhë akademike, nuk mund të mësosh gjuhën akademike në një vit të vetëm. Edhe sikur ti kushtohesh tër vitin në shqip. Por edhe herë kjo po përpjestohet me anglishten. Megjithatë, sa lëndë akademike do mësosh ti në klasën e parë, sa do mësosh në klasën e dytë, dhe niveli i gjuhës vështirësohet, niveli i njohurive natyrisht vjen arritet progresivisht, dhe me këtë qëllim fillohet që nga klasat e ulta që ato të ekspozohen në gjuhën akademike dhe njohuritë akademike njëkohësisht. Ti gjithashtu ke krijuar edhe shkollën shqipe në Bronx, Bite Shqipes. Apo jo?
Na fol pak për këtë projekt, si nisi? Po, ky projekt tani ka filluar që në 2014-ën, Okay. dhe është program që operon që në atë kohë operon në disa qendra në qytet, po themi në Bronx, në Bronx. lagjet e Bronxit, në Nuk është vetëm Yonkers, në në një Scarsdale. lokacion, ka disa Po i themi deg Pika, të saj, ose- pika, po, është domethënë e njëjti program që ne deri diku e hartojmë vetë, po natyrisht. sa student ka? Numri ndryshon, Në total, po, në nuk përgjithësi, është se dhe kjo është mbase një nga jo nga dobësit, po një nga nevojat që ka programi i gjuhës shqipe në New York dhe kudo. Vazhdimësia është pak e vështirë sepse programet zhvillohen në fundjavë dhe prindrit janë të angazhuar, fëmijët duan të ndjekin klubet sportive, natyrisht ka një tendencë që tu plotësosh dëshirën fëmijëve, edhe po t'i lësh ata gjithmonë të zgjedhin, do zgjedhin. Në këtë po një shtunë është, tjetra ka edhe prindër që kanë angazhimet e tyre. Dhe ndonë se fëmijët janë në program, nuk është se janë prezent çdo të shtunë. Okay. Por vetëm në qendrën e Bronxit, për shembull, ne kemi rreth 140 nxënës. Okay. Ndërkohë kemi qendrën në Yorktown Heights, në Scarsdale, në Yonkers, kemi klasat online kanë filluar që Mësojnë shqip. mësojnë shqip. Okay. Po. Tani kjo Ato nuk është dy klasat online gjuhë. a jenë për vetëm për fëmijë edhe Për momentin vetëm për fëmijë, kemi pasur edhe për të rritur dhe Po. kanë qenë të suksesshme në të vërtetë. You should take Kemi pasur edhe shpeshherë këto programet për të rritur shkojnë edhe me një numër shumë të vogël të studentëve, 3-4, po. për të krijuar mundësinë, sepse siç thash, aty do të thonë është ndryshe gjuha e të rriturit, ndryshe gjuha e një fëmije. Po. Do të thonë sepse pretendimet në qoftë se ti do jesh pjesë e kësaj, pretendimi ose mënyra, biseda në të cilat ti përfshihesh ka një diapazon akoma më të gjerë, shumë më të gjerë se sa e një fëmije. Pra në programet e kësaj Beauty Shqipe ose Children of the Eagle, ne bëhet fjalë për klasat shqip. Jo tani, nuk është paralele siç ishte ajo Jo, që sa kjo është vetëm për gjuhën. Po. Klasat online në fakt ne i bëjmë nëpërmjet Google Classroom, jo siç ka shumë modele që bëhen në Zoom ose Google Meet, ato janë pak a shumë si një bisedë që Po. bëjmë ne. Ndërkohë që Google Classroom është si një klasë më vete, Po. dhe ne e përqafuam me njëherë këtë. Në mars u mbyllën shkollat nga pandemia, në prill ne kemi pasur klasat tona online me Google Classroom të formuara, sepse aty mësuesi jep mësim direkt, nxënësit mund të dëgjojnë, mund të marrin detyrën e tyre, marrin udhëzimet, prindrit e ndjekin të ecurinë e fëmijës, komunikojnë me njëri tjetrën, i jep feedback ose që quhen komentet fëmijës dhe e merr po të duash në mënyrë individuale ose në grup. Pra ka gjitha këto elementët që i ke në një klasë reale, vetëm se krijon lehtësinë që nxënësit, familjet të japin këtë mundësi fëmijëve në online. Do të bëj një pyetje tani për komunitetin shqiptar. Pak a shumë janë disa shkolla në komunitetin tonë që operojnë po themon individualisht në mënyrën e tyre. Ka ndonjë po ta them në një koordinim që të paktën gjitha shkollat që janë në komunitetin tonë të jenë të kenë një standard programi ose një po ta quaj standard gjuhë që mësojnë fëmijëve. Të pak a shumë duket se secili i bën atë në mënyrën e vetë të mësuarit me shkollat që kanë. Pyetje shumë me vend, pyetje që është ngritur her pas here, mbase një merak për the lack of a better word, Po. për ne që kemi këto programe të tilla, ekziston, përpjekje janë bërë.
duke marrë shkas këtu, do më thënë, përpjekja bërë që në hartimin ose përdorimin e teksteve shkollare, të cilat pasim e tani tekstet, vitet e fundit, Qendra e Botimeve për Diasporën, Ministria e Arsimit e Tiranës dhe e Kosovës, kanë arritur të botojnë tekste të përbashkëta, të miratuara nga dy ministrit, dhe ato janë në përgjithësi tekste që ne përdorim dhe shkollat e tjera në Europë përdorin. Bashkëpunimi nuk është i mjaftueshëm. Tekstet nuk janë gjithçka në një program shkollor. Aq më tepër që orari është i kufizuar, do të thënë koha që ne jemi me nxënësit është i kufizuar, është 2 orë në javë, 3 maksimumi. Deri shtumën tjetër nuk i sheh fare, nuk e di atë. Edhe tekstet kanë atë vështirësinë e vet, ndërkohë që Europa e ka zgjidhur këtë problem. Në Amerikë, në Kanada, në Australi, tekstet nuk është se nuk ekzistojnë, do të thënë Tirana i ka, por transporti ka vështirësitë e veta dhe herë vinë, herë nuk vinë ose vinë me vonesë tek ne. Tani unë në kohën që kam themeluar shkollën Children of the Eagle, në fakt para sajt ose paralelisht me të është themeluar organizata e dy gjusore, e dy kulturore, që quhet AADLC, Albanian American Dual Language and Culture, me synimin që këto niveli i mësimdhënies, niveli i mësimit të gjuhës, përmirësimit të një gjuhe, kultivimit të një gjuhe, të jetë në baza jo më moderne, po më efikase. Dhe ndërkohë si organizat që është e regjistruar në shtetin e New Yorkut, ne kemi bërë përpjekje që të organizojmë edhe mësimin e gjuhës shqipe. Me këtë qëllim ne kemi organizuar 5 seminare që kanë qenë gjithë përfshirëse. Seminaret kanë filluar në Tri-State area. Connecticut, New Jersey, New York, ka pasur një pjesëmarrje të mirë. Ftesa ka qenë për të gjitha shkollat. I quajmë shkolla, në fakt janë programe, po ky është termi që përdorim më lehtësisht. Ja bëjmë qefin, po. Ftesa ka qenë për të gjitha programet ekzistente, jo të gjithë janë përgjigjur. Arsyet nga më të ndryshmet dihen. Atëherë, mbas seminarit të parë dhe të dytë, seminare vjetore, ku kanë marrë pjesë edhe shkolla Gjuha Jone e Filadelfias, edhe shkolla e Floridës, edhe shkolla në këtë Tri-State area patjetër, me goditjen e pandemisë, ne e zgjeruam këtë në mënyrë virtuale. Dhe seminari i tretë ka qenë me pjesëmarrjen e mësuesve të shqipes nga vendet am, patjetër, po edhe nga Greqia, edhe nga Italia, edhe nga Ukraina kemi pasur këto shtetet këtu nëpër Amerikë. Nuk kemi arritur, përpjekje janë bërë edhe nga Ministria e Kosovës, edhe nga ka pasur, nuk arrim dot atë konsensusin që të jemi të gjithë bashkë të kemi një ta quajmë institucion ose një organizim të tillë, një standard ose një bashkëpunim që të bien dakord të gjithë, të shkëmbejmë eksperiencën. Në të vërtetë ne e kemi vazhduar këtë seminar, kemi, siç e përmenda, besoj që janë zhvilluar 5 të tilla nga 1 në vit. Kemi përmbledhur ato prezantimet, si të thuash, e përzgjedhura, i kemi përmbledhur në një tekst. Të gjitha këto mbi baza vullnetare dhe janë për, domethënë, pa mbështetjen e asnjë institucioni, pa mbështetjen e aktivistëve vendas. E them këtë sepse nuk është e lehtë, gjithsesi dëshira, pasioni për të parë, për ta ngritur këtë në një nivel tjetër ka qenë e madhe dhe ne do vazhdojmë, do punojmë për këtë. Kjo mbas është edhe një detyrë ose
Angazhim, piksynim, angazhim që nga gjithë tani ne, po. akoma më shumë unë e ndjej që duhet të angazhohem edhe si antare e Këshillit Koordinues të Na do Diasporës, flasim për që edhe. na jep, domethënë, jo vetëm një hapësirë më të madhe për të marrë me të, por edhe një përgjegjësi më të madhe. Tani ti e the edhe vetë, ti je antare e Këshillit Diasporës për Shqipërinë apo jo? Po. Që përfaqëson Amerikën pak a shumë. Na fol pak tamam si është kjo, çfarë është kjo organizat, po kjo organizat është apo është institucion, qeverie, çfarë është tamam Këshilli i Diasporës? Nuk është as organizat, as institucion, është një lloj organ ose këshill, mund ta lëm deri në atë. Është një organ që lindi në kohën kur ekzistonte Ministria e Diasporës në Shqipëri. Si nevojë për të pasur një komunikim më të afërt me diasporën, me shqiptarët që janë larg vendit am, si një mënyrë për të sjell nevojat, dëshirat, projektet që vinë nga jashtë, natyrisht aty ku shqiptarët janë më shumë të përqendruar, dhe për ta sjellë të pranë qeverisë. Në fakt e quaj organ sepse është nuk është se ti mund të aplikosh për një pozicion të tillë ose për një antarësi në Këshillin Koordinues. Nëse Këshilli Koordinues ka filluar në 2019, unë nuk isha pjesë e saj, këto bëhen me propozimin në atë kohë ishte Ministri i Diasporës që bën propozimin dhe e miraton Këshilli i Ministrave. Më vonë pastaj, se për mua ky është viti i dytë që jam në Këshillin Koordinues të Diasporës, më vonë pastaj biles shumë shpejt Ministria e Diasporës u eliminua në një farë mënyre, dhe lidhja vjen nga Ministria për Europën dhe marrëdhëniet e jashtme. Dhe janë përsëri këto që bëjnë propozimin duke u nisur nga ca kritere të caktuara, duke u nisur nga aktiviteti që një X person ushtron në vendin pritës, pra flasim për Amerikën në rastin konkret, jo vetëm nga aktiviteti individual ose çfarë ke bërë bie fjala me organizatën tënde, por sa është gjithë përfshirës, sa është edhe bashkëpunimi jo vetëm me komunitetin, por edhe me organizata të tjera, të cilat nuk janë gjithmonë njësoj. Kupton, domethënë angazhimi me komunitetin versus angazhimi me shoqata të tjera, angazhimi me jashtë New Yorkut, janë disi të ndryshme. Dhe reputacioni që vetë individi ka në vendin ku ushtron profesionin e vet ose aktivitetin e vet. Tani ju jeni 3 antar të Këshillit Koordinues. 3 për Amerikën. Për Amerikën, po flasim gjithmonë. Të cilët janë Mark Gjonaj, je ti, është edhe Emina Cunmulaj. Emina, po. Edhe ti thua që këta njerëz janë të rekomanduar nga dikush ose janë sugjeruar nga qeveria shqiptare apo si? Po, tani në bazë të ligjit për diasporën, ka një strategji për diasporën, nga 2021 deri në 2025, kjo ka qenë strategjia që ka qenë në përdorim dhe në zbatim. Tani është koha për të rirë atë, për të krijuar, rinovuar 2026-ën për një 5 vjeçar tjetër. Por në bazë të asaj dhe kështu siç na është komunikuar ne, është ministri për këtë të paktën mandatin e dytë, sepse 4 vjeçari i parë mbaroi dhe filloi 4 vjeçari. Është çdo 4 vjet antarësia? Po, me të drejtën që një individ nëse i ka përmbushur bie fjalë ose ka dhënë një farë kontributi të dukshëm ose të thonë që është vënë re deri diku, mund të përsërit këtë nominimin edhe një term të dytë. Dhe kaq. Pastaj do të lëndë të tjerë. E zgjedh ti vet apo e bën qeveria që të zgjedh ty prap? Apo ka ndonjë
konkurim, po edhe që gjithë mund të aplikojnë për të bërë. Jo, asnjë nuk mund të aplikojë, as ne nuk kemi aplikuar dhe domethënë vetëm kemi marrë komunikimin që jeni përzgjedhur në këtë, domethënë dhe jeni dakord e shikon si thuash përgjegjësi ose mundësi për të kontribuar. Pra është Ministri për Europën dhe Marrëdhëniet e Jashtme, sepse tani aktiviteti ynë dhe puna jon është lidhur ose varet direkt nga ky institucion dhe nga Agjencia Kombëtare Shqiptare. Dhe edhe herë duke u referuar strategjisë dhe ligjit për diasporën, dhe ambasadat në vendet pritse, pra në vendet ku ka emigracion, kanë edhe ato propozimet e veta, por nuk nuk janë ato që e marrin vendimin ose nominimin. Dhe nuk është me të aplikuar, nuk është me të votuar, sepse kam dëgjuar edhe në komente të tilla që pse të jetë bie fjala X-i, Y-i, sepse ne nuk e kemi votuar, por në fakt këtu nuk bëhet fjala për votim. Kjo është organ i zgjedhur, organ mbi baza tërësisht vullnetare, por si kriter një punë që ka bërë për komunitetin, një punë që ka pasur një farë impakti dhe që një person që ka si të thash një reputacion, po dhe që është, si të thuash, i mirë pritur në komunitet, pavarësisht se kjo është gjithmonë relative, nuk mund të thuash që 100% domethënë e komunitetit është me këtë ose me këtë tjetër ose me këtë tjetër. Tani, sipas teje, ti ke 2 vjet në këtë rol, po thua, apo jo? Po. Çfarë janë në një projekt konkretisht ose çfarë janë mesazhi që ju, domethënë jep një, po të them një ekspozim të kësaj, domethënë ka pasur ndonjë ide që kanë dalë nga ky këshill i diasporës, për çfarë flitet në momentin me qeverinë, apo po ta them ndryshe, çfarë mesazhi i jepni juve qeverisë shqiptare për komunitetin në Amerikë, për shembull? Është bërë ndonjë farë? Po, tani një nga çështjet kryesore që është diskutuar që me si thua 4 vjeçarin e parë, me antarë që ishin në grupin e parë, është çështja e votës për diasporën. Dhe natyrisht edhe kjo si shumë të tjera është, ose ky është një proces. Nuk është se është arritur brenda ditës, nuk është se është, domethënë jepen mendimet si do zhvillohet, si do bëhet, argumentimi për nevojën e saj që natyrisht asnjëherë nuk është, si të thuash, nuk është kundërshtuar si nevojë për atë, dhe më në fund u arrit. Kjo ka qenë një nga çështjet që ka marrë, si të thuash, një kohë të konsiderueshme të punës, por u realizua me këtë të dytin. Do të ndërpres faktu, sepse kjo ka qenë për mendimin tim një hap shumë i mirë që ndodhi diasporën shqiptare, edhe shqyr që ndodhi mbas shumë vitesh, ka qenë një kërkesë goxha në komunitet, por mendoj që mënyra se si u menaxhua si proces nuk u bë ashtu siç duhet. Të paktën po të marrësh shifrat që njerëzit që regjistruan në diasporë, të paktën në Amerikë, ka qenë shumë i pakët, po them 24.000 duke ka qenë shifra që njerëzit që regjistruan në diasporë, që ka më shumë shqiptarë që duhet ishin regjistruar. Nuk po them se është menaxhimi juaj apo ku ta di unë, po them që mënyra nuk na la shumë kohë neve që të regjistroheshim para se të bëheshin votimet. Koha ka qenë shumë e shkurtër. Mesazhi besoj nuk ka qenë aq shumë, ose fushata po ta quaj, nuk ka qenë aq shumë e madhe për i dhënë atë ndjesinë ose atë që, si ta them, nevojën e përfshirjes. Që domethënë për mendimin tim shumë pak u regjistruan vitin që kaloi, ose këtë vit, apo këtë vit. Po, këtë vit. Po besoj ka qenë një hap i mirë, nuk e di, domethënë rolin tuaj që keni qenë në këtë, po përveç kësaj ka ndonjë follow-up tashi që u bë procesi i parë për herë të parë, do vazhdoj regjistrimi i njerëzve të votojnë? Siç e thatë edhe ju, një nga fjalët kyçe aty është koha që disi e shkurtër, domethënë aprovimi i
këtij ligji për votimin nuk dha shumë afat. Kur them shumë nuk dha afat të mjaftueshëm për ne për të bërë outreach, për të bërë punën e nevojshme dhe për të qenë të sinqert edhe si çdo proces i ri, domethënë ka edhe ato plus minuset e veta, edhe një farë hezitimi edhe nga ana e vetë antarëve të KKD-s, Këshillit të Koordinues të Diasporës, ka qenë sepse jemi treguar të kujdesshëm që mos të duket sikur po mbajmë anën e kësajt apo asajt partie. Ama një punë më e mirë duhet bërë sepse sensibilizimi natyrisht dhe atë punë aq sa kemi bërë, sensibilizimi ka qenë në drejtimin e asaj që votoni, s'ka rëndësi se kujt ja jep votësh, ajo është zgjedhja jote. Ama të kesh fjalën tënde, të mos lësh, domethënë, hapësirë që dikush tjetër të marrë vendimin për gjëra që janë jetike për ty, për familjen tënde, për të ardhmen e tjera e tjera. Ka shumë vend për të përmirësuar, natyrisht. Ne më shumë jemi përqendruar në duke menduar që do ketë pak më shumë kohë për të bërë atë regjistrimin dhe sensibilizimin e njerëzve. Deri aty ne jemi fokusuar më shumë në anën teknike, si do jetë kjo, si do jetë ajo, si do jetë, dhe jo, nuk mund të themi se ne kemi një fjalë absolute, ne japim rekomandimet tona dhe natyrisht vjen shumë rekomandime, shumë propozime në tavolinë dhe përzgjidhet një diçka që mendohet si më e favorshme. Më thuaj pak, çfarë projektesh tjera ka KKD-ja që po punon konkretisht përveç regjistrimit që të votës ju bë? KKD-ja ka 15 antarë aktualisht, dhe më thënë nga Europa, një nga Kanadaja, ne një në Australi, të gjithë ne koordinojmë punën, aq sa është e mundur, në kuptimin që mos përqendrohemi vetëm sepse diaspora është deri diku e ngjashme, nevojat janë të ngjashme, ose të paktën ka gjëra esenciale të cilat mund të aplikohen në secilin vend pritës. Ne kemi grupe pune, padyshim unë hy në grupin e gjuhës shqipe, ruajtjes dhe trashëgimisë së gjuhës shqipe dhe të kulturës, dhe ajo që ne po përpiqemi të realizojmë është, dhe e kemi shtruar dhe kemi marrë miratimin në parim, është që të krijohet një platformë virtuale për mësimin e gjuhës që t'jetë unike, jo se s'ka, edhe ka, po që t'jetë e unifikuar në mënyrë që programet të jenë të njëjta, të kenë një standard të caktuar dhe pastaj natyrisht që secili në bazë të nevojave të veçanta të grupit ose të nxënësve që vinë do ta modifikojë, sepse kjo është detyra e mësuesit gjithmonë. Po në këtë fushë atë që ne jemi përpjekur ta bëmë në vi është edhe kualifikimi i mësuesve, sepse nga mungesa e mësimdhënësve të certifikuar ose që kanë, si thua, një eksperiencë pedagogjike, qoftë kjo edhe nga vendet tamë, ose aty ku e ushtrojnë punën për ruajtjen e gjuhës shqipe, shumë herë merren edhe ato që dinë shqip, por nuk janë në fushën e pedagogjisë, nuk dinë se si ta transmetojnë, dhe ka një koncept ose keq kuptim, ose misconception, ose misunderstanding, shumë herë se duket di shqip dhe unë di t'jap, jo, sepse nuk mjafton të di shqipen, shqip dinë edhe prindrit tanë, por nuk janë bërë mësuesit tanë. Këtu, thelbi i kësaj është të dish si ta ndërtosh punën në mënyrë progresive, që atë që ke mësuar sot do ta shtosh me atë që mëson javën që vjen, muajin që vjen, dhe të bazohesh në ato standardet thelbësore, standardet më të fuqishme, si thua, që të çojnë në vërtet në njohjen e gjuhës dhe të kulturës, dhe për këtë kemi propozuar që të ketë trajnime të vazhdueshme për mësuesit dhe mbase një program master për mësimdhënien e gjuhës së dytë. Shqipja trajtohet si edhe tekstet që pavarësisht se janë të miratuara nga dy ministri që tham, Ministritë e Arsimit, janë më shumë
duke marrë në konsiderat nivelin dhe përgatitjen e atyre fëmijëve që në fakt e flasin e dëgjojnë shqipen që nga koha që kanë lindur, që në prerjen e nënës. Fëmijët tani janë ndryshe, ata nuk mund ta mësojnë njësoj si një fëmijë që është i ekspozuar. Biles, edhe fëmijët e shkollave shqipe në Europë janë shumë ndryshe nga fëmijët në Amerikë, Australi, Kanada, sepse ato janë të ekspozuar ndaj gjuhës shqipe. Ato shkojnë disa herë në vit, shpenzojnë gjithë verën në Shqipëri, kurse tanët shkojnë më rrallë. Pra duhen shikuar të gjitha këto dhe është një nga fushat për të cilat ne po përpiqemi të vëmë më shumë vetën tonë dhe të sillim përmirësim. Drita, të uroj shumë sukses në këtë mision që ke marrë, një mision të vështirë. Po besoj me backgroundin tënd që ke, me pasionin që ke për arsimin dhe për gjuhën, mendoj që do ja dalësh. Ne do na kesh gjithmonë suport. Nëse ke një projekt konkretisht që KKD-ja do që transmetoj ose të jap një mesazh, mund të vini prapë dhe flasim më gjerë akoma për projektet që ju keni. Ju falenderoj që ishit pjesë e podcastit edhe ju uroj sa më shumë sukses. Ju falenderit edhe nga ana ime, jo vetëm për mundësinë që më dhat, por edhe për ofertën që bëni që ju të jeni derë e hapur për mesazhet që ne duam t'i përcjellim në komunitetit të gjerë. Patjetër, kjo është detyra jonë. Faleminderit.